Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Do t'i mbani mend gjithë jetës tuaj, kulaçka në tigan në vetëm 2 minuta. Përbërësit që ju duan për këto kulaçka janë 300 gram miell, një vezë, 50 gram gjalp, 150 ml kos. Në duen dhe 10 gram fryrës keku apo sot buke, si edhe kryp. Për të bërë mbushjen duhet gjiz ose djathi bardh. Në tas, fillimisht hedhi miellin, shtojmë krypën dhe sodën e bukës duke i përzirë me lukë që të formohet një përzirë i homogjene me këto përbërësit e thatë. Më pas, shtojmë kosin, gjalpin dhe vezën. Formojmë me duar brumin dhe ndajmë në 10 pjesë të cila do t'i bëjmë në form topi që do t'i hapim me pecë me trashësi 1.5 cm, pra gjysmë cm. Këto kulaçka, pra këto pitët e vogla në form të rumbullakët, do t'i pjekim në tigan të nxehur me temperaturë mesatare nga të dy anët deri sa të marrin një ngjyrë. Më pas, i mbushim si pas dëshirës, me gjiz apo djath. Do t'i shijoni ashtu si që nuk i keni shijuar më parë. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.